Dola për një çështë tjetër. Dje kam marr, kam pranuar një telefonat nga një bashkëdhëtar ynë në Francë, ku më thot, "Çysh është e mundur qeveria e Republikës së Kosovës me promovu Kosovën si vend ku kanë lind manastiret madhështore të kishës ortodokse sërbe?" Dhe në fakt për mua ke kogja çuditshme. Thash mos e ngatru me qeverinë e Republikës së Serbisë, sepse nuk besoj që qeveria e Republikës së Kosovës promovon Kosovën si vend ku kanë lind manastiret madhështore ortodokse sërbe. Po e citoj fjalë për fjalë. Dhe i ndërumi ma dërgoj revistën. Pra Petit, magazina Petit Fute, në Francë, në një vend ku i ka rreth 50 milion banor, qeveria e Republikës Kosovës promovon një artikull, pra në këtë rast Ministria Tregtisë dhe Industrisë, Kiesa, e cila në mes të tjerash, thot, Kosova ka qenë një tokë bizantine, ku lënden manastiret madhështore të kishës ortodokse sërbe. Koleg, kjo une fajlin ja për cila dhe shefa vëtë grupe parlamentare, mu dhe ju si deputet mund të keni në dorën tuaj, kjo është një doktrin e shtetit sërbë. Kjo një promovim i një artikullit tilë, një promovim i një artikullit tilë nga qeveria Republikës Kosovës, une nuk e di qka ka me thonë matutje në këtë rast Vučići, ose Jeremiqi, ose Tadiqi, ose ai tjetri. A shini se çfarë argumente ju japjeni ju kundërshtarëve të pavarësisë së Republikës Kosovës nesër në Këshill të Sigurimit me Tangrinë?